Gjykata Supreme vendosi për ankesat e të dyshuarve lidhur me ngjarjet e përgjithshme në kuvend në mbrëmjen 27 prillit të vitit të kaluar. Për të gjithë të dyshuarit e shfuqizohen në pikat 2 dhe 3 nga neni 165 i ligjit për vepra penale, si kusht për të vazhduar me masën para burgim dhares. Shtëpiak njoftuan nga Gjykata Supreme. Për të dyshuarit Kërste Mukovski, Sasho Vasilevski, Mitko Qafkov, Munir Pepic, Dushko Lazarov, Goran Gjoshevski, Oliver Popovski dhe Mitre Pitropovski, masa e paraburgimit zonë sot me masën burg. Shtëpjak të dyshuarit Zaharie Simovski, Ilija Slavevski, Goran Qe Angelovski, Vladko Trajkovski dhe Viljam Mihajlovski mbetën në paraburgim. Për të dyshuarit Ljubšo Dimovski, Igor Durlovski, Johan Tarçulovski, Elena Dočevska, Božinovska, ndaj të cilave kishte masat aresi shtëpjak, jo është caktuar masat e kujdesit pas shka gjukata i ka obliguar me paraqitje njëherë në javë në për gjukatat më të afërta. Për të dyshuarit Stefan Mladenovski, Sasho Markovski dhe Mihail Mladenovski vazhdon masa arrestit shtëpjak.